sigurisht që rrath parë dua të t'ju shpreh mirënjohjen për pritjen e mbrojtjes që na keni bërë sot dhe e ndjej veten si në shtëpinë tonë, edhe për një arsye tjetër, sepse unë kushurinë e mi ose tezakët i kam nga Gjakova dhe jam shumë i familiarizuar me këtë qytet. 20 vite më parë ata kanë qenë në shtëpinë time në kohën e luftës, edhe ne i mbajmë lidhjet sigurisht jo vetëm si kushurinë që jemi, pra tezak, por edhe si miq tani më, një pjesë e tyre janë edhe në këtë sallë dhe do i falenderoja. Jemi te falënderimet dhe do të doja të falenderoj edhe një mik timin që e kam njohur në Tiranë, në kohën kur isha gazetar në një televizion, është doktor Besnik Bardhi, i cili ka mundësuar edhe takimin me kryetarin zotin Seva dhe sigurisht është kujdesur edhe për sallën edhe për disa çështje të tjera. Faleminderit doktor. Tani unë jam Olion Kalaja, me profesion jam gazetar dhe aktivist për disa çështje në Shqipëri, për çështje të ambientit, për çështje kombëtare. Kemi zhvilluar shumë protesta që nga protesta kundër armëve kimike, protesta kundër ligjit për importin e mbetjeve, kundër prishjes të Torrës Veneciane në Durrës, për hidrocentralet gjithashtu në Shqipëri dhe sigurisht edhe protestën e cila ishte një vit më parë, lidhje me çështjen e marrëveshjes së Shqipërisë dhe Greqisë për çështjen e detit, sepse ne na dukej dhe sigurisht edhe duke u konsultuar me profesor apo me njerëz të fushës, si tradhti kombëtare, falja 320 km det nga ana e Shqipërisë për Greqinë. Por jo vetëm kaq, edhe çështja e varrezave të ushtarëve grek të luftës italo-greke të 1940-s dhe mos marrja e varrezave për popullsinë Çame, popullsinë martire që është bërë genocid nga ana e Greqisë. Por sigurisht që kemi shtuar edhe çështje të tjera, sepse fjala greke ka kërkuar heqjen e fjalës çamri nga tekstet shkollore, një realitet që do bëhet shumë shpejt pasi fjala jone ka pranuar. Por kemi diskutuar gjithashtu dhe kemi protestuar edhe për shqiptarët e vrarë në Greqi, janë rreth 201 persona të vrarë nga policia, gardianët e burgut grek apo nga ushtria që pala greke ka mbajtur një qëndrim, sikur këta janë vetvrarë. Unë në cilësinë e gazetarit kam realizuar edhe një dokumentar në Greqi ku kam vërtetuar për një të ri lezhian të quajtur Plumar Nikolaj, 28 vjeçar, i cili është vrarë nga policia greke, ndërkohë që letrat janë shkruar sikur ai është vetvrarë në proces avatisje. E bëra këtë parantezë për të treguar që në këtë sallë janë edhe veprimtarë të 17 protestave që ne kemi realizuar në Shqipëri kundër kësaj marrëveshje, e cila ka filluar në 20 janar 2018, ku në qytetin e Korçës takoheshin dy ministra të atëhershëm të jashtëm, tani nuk janë më, flasin në detyrë, zoti Ditmir Bushati i palës tonë dhe Kocias, i cili ishte ministri i jashtëm i Greqisë. Ne i rrethuam hotelin ku ata po bisedonin në anë të një proteste dhe kjo lëvizje vazhdoi për 17 qytete të Shqipërisë. Kemi qenë në një protestë në Prishtinë ku kundërshtonim të marrëveshje ose më saktë kërkonim transparencë sepse nuk ishim të informuar. Ndërkohë që ishte vendosur që në 8 prill 2018 të firmoze kjo marrëveshje, ku Tsiprasi, kryeministri i atëhershëm i Greqisë, do vinte të firmoze. Besoj se arritëm qëllimin, sigurisht që nuk po tregojmë modestin të pikë, jo se realizuam neve mos arritjen e kësaj marrëveshje, por ne ishim një nga faktorët e tjerë që nuk ndenim dora kryq. E bëra këtë hyrje dhe këtë parantezë për treguar që jemi pikërisht në këtë situatë sot. Për të dalë në temën që zhvillojmë këtë tryezë, do t'ju thoja që kjo tryezë ose më saktë ky bashkim intelektual është në Shqipëri ka ndodhur me 19 tetor të këtij viti, pra, në një qelan pas, ku në një nga hotelet e Tiranës unë personalisht vendosa të flas intelektual, njerëz profesioneve të lira, patriot, veprimtar, njerëz të ndryshëm, të cilët nuk kishin kohezion mes vetes dhe ishin shprehur vetëm në rrjetet sociale, ndoshta me një shkrim, ndoshta në ndonjë banak televiziv, por na mungonte ajo që na ka munguar gjithmonë shqiptarëve bashkimi. Për këtë arsye, mblodhëm këtë tryezë, e cila na mandatoi më vonë, pasi hodhëm disa mendime për mini Schengenin Ballkanik, që ne të vazhdonim me qytetet tjera. Dhe sot, i erdhi rrada Gjakovës, më herët kemi qenë në qytetin e Shkodrës, pas Tiranës, vim nga qyteti Elbasanit, jemi sot në Gjakovë dhe lëvizja rradhës do të jetë në Fierë e me rradhën e rradhë. Kjo lëvizje erdhi si pasojë një reagimi ku kryeministri i Shqipërisë Zoti Edi Rama
udhtoi drejt Novi Sadit dhe bëri atje një shtrëngim duarsh, një foto të cilën besoi të gjithë e keni parë, ose më saktë lançoi dhe një marrëveshje pothuajse të arritur me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe me kryeministrin e deri para pak kohëve në detyrë Zoran Zaev, kryeministrin e Maqedonisë Veriut. Na u tha që do të bëhet një Schengen ballkanik. Në pamje të parë këtë marrëveshje dukej pa praninë e Kosovës, dhe sigurisht që skepticizmi jonë atje në Shqipëri ishte shumë i madh se si ka mundësi që të krijohet një mini Schengen ballkanik dhe Kosova nuk është në këtë marrëveshje. Këtu filluan ato tentativet e para dhe bashkimet edhe me profesor Sazanin, me profesor Apollonin, po bisedonim se si ne mund të reagojmë lidhje me këtë çështje. Ajo që u bën ndaj Kosovës është një tradhti kombëtare dhe një thik pas shpine. Kryeministri Rama po bisedon me Aleksandar Vučić, i cili nuk është një politikan i rënë nga qielli apo një politikan modern, por është ai i cili ka qenë ministri i propagandës në qeverinë e Kasapit të Ballkanit, Slobodan Milošević, i cili ka bërë genocid mbi ju dhe mbi ne, sigurisht se ju dhe ne jemi një, dhe të gjitha këto bisedime kanë vazhduar me mospasjen e një pjesë të pastër. Pra nuk kemi të bëjmë këtu me një marrëveshje të sinqertë. Kjo marrëveshje jep kredencialet Serbisë si një shtet lider në rajon. Prandaj ne kemi kundërshtuar këtë marrëveshje për arsye se mini Schengeni ballkanik për ne nuk është asgjë tjetër vetëm se një Jugosllavi e re, që do të thotë jemi në reminiscencat e të kaluarës. Ju e dini shumë mirë që ka pasur një tentativë në vitin 1946, kur në atë kohë drejtonte diktatori Enver Hoxha për të bashkuar me Jugosllavinë, madje arritën deri aty tek bashkimi doganor dhe ndryshimi i monedhës nga lek në dinar, por për arsye gjeostrategjike, gjeopolitike dhe ndërhyrjes së Rusisë, kjo marrëveshje mbeti në tentativë dhe Shqipëria atëherë nuk u bë Republikë Shtate Jugosllavisë. Jemi në të njëjtat kushte tani më, ku Kosova mbetet jashtë loje, po bëjmë një marrëveshje me një shtet që quhet Serbi dhe që po punon fuqishëm kundër interesave të Kosovës në disa drejtime. Drejtimi i parë ka të bëjë me njohjet, ajo së bashku me aleatët e saj strategjik, siç është Rusia apo shtetet e tjera, po i harxojnë të gjitha bateritë që Kosova të mos njihet shtet i pavarur, por jo vetëm kaq, po lobojnë edhe tek ato shtete që tani më e kanë njohur Kosovën si shtet pavarur, që ti tërheqin njohjet ndaj këtij shteti që quhet Kosovë. Pra, është hera e parë në historinë e Shqipërisë që kryeministri ynë po bën një marrëveshje me një shtet që është Serbia dhe ka rënë dakord me atë që Kosova të mos jetë pjesë e bisedimeve. Kjo na duket shumë shqetësuese dhe prandaj ne po i vazhdojmë këto turiza bisedimi. Kam ndjekur në rrjetet sociale, ndoshta edhe të kryetarit shoqëror të Zoli Sefa dhe të doktorit, që është keq kuptuar ndoshta shpreha që ne kemi gjetur si slogan të kësaj turieze, për shqiptarët dielli vin perëndim, e lidhin ato me çështjen e kiametit dhe tjerë tjerë. Unë besoj që jemi kaq dritë shkurtër, kjo është një thënie jo e Injase Jona, por është e Vaso Pashës, dhe ne kemi zgjedhur si orientim politik. Pra nuk ka lidhje me lindjen apo me perëndimin. Sigurisht që u pa që dy botët që janë ndara në perëndim është akoma më i zhvilluar dhe orientimi politik i shqiptarëve nuk ka qenë asnjëherë nga lindja. Edhe në 1944 kur në Shqipëri erdhi diktatura e Hoxhës, unë mendoj që shqiptarët kanë dashur perëndimin, megjithëse u mbajtën me zor drejt lindjes dhe janë mbajtur me dhunë. Edhe në 1990-ën kur erdhi demokracia, shpreha lapidare duam Shqipërinë si gjithë Europa ka qenë vula e kësaj gjëje. Pra këtu ka një ndarje të madhe midis qytetarëve të Shqipërisë dhe kryeministrit. Kemi një kryeministër në Shqipëri që realizon vetëm agjendën e vet dhe po bën gjithçka për të ndenjur në pushtet me aleanca të tipit serbi dhe greqi, pra një kryeministër që ndodhet midis Beogradit dhe Athinës, ndërkohë që shqiptarët duan Washingtonin dhe Brukselin. Asnjë njeri nuk ka drejt të marrë peng nga spiratat e një populli që është perëndimi dhe nuk është lindja. Kjo ka qenë i gjithë qëllimi dhe i kësaj shprehje që kemi këtu, që për shqiptarët dielli lind perëndim. Dielli sigurisht është një figurë letrare, po themi në këtë rast, apo një krahasim që diell politik apo diell prosperiteti, ta quajmë si duam. Ky ishte edhe një sqarim lidhje me turizëm. Ajo që do thoja unë tani është që në cilësinë e moderatorit të turizmit, ne do donim shumë që t'ju dëgjonim juve, të na jepni mendime të hyra në lidhje me këtë çështje, si perceptohet ky realitet në Kosovë, a keni informacion në lidhje me këtë marrëveshje dhe çfarë mund të bëjmë neve si shqiptarë
në rrasë ju jeni dakord për ta parandaluar këtë marrësi të kryeministrit Rama, i cili po ndjek një agent personale, është i vetmi kryeministër shqiptar që ka takuar më shumë liderat serb se sa liderat e Kosovës. Ky është një realitet. Dhe me datën 10 nëntor ai do të takohet sërish me Vučić në Ohër. Pra, ky është realiteti këtu dhe shpresoj që unë t'ju dëgjoj me dy pushte kemi vendosur në tryezën e Tiranës, shpresoj mos t'ju duken radikal, së pari çdo fjalim të jetë 3 minuta i gjatë, për shkak se jemi edhe në një transmetim me mediat edhe në Tiranë, edhe media lokale paska ardhur, dhe së dyti të dëgjojmë me vëmendje njëri tjetrin prapë mos vim në përsëritje. Këto janë pushtet, unë falenderoj shumë që më dëgjuat të parashtrim timin edhe falenderit për vëmendjen. Unë sigurisht do doja t'ja kaloja tani fjalën akademikut Apollon Baçit.